Sigurimi vullnetar për çdo emigrant dhe personat të cilët janë të vetpunësuar dhe paguajnë kontributet vullnetare, muajt e parë të vitit aktual përfitoi një ulje prej 6%. Specialistja pran Institutit të Sigurimeve Shoqërore, Enkelejda Shkurti, u shpreh se kryesisht interes më të madh në këtë kategori kanë ata individ që janë të rregullt dhe të mirë informuar mbi këtë ligj. Skema e sigurimit vullnetar ofron opsionin që për gjitha pagesat që kryen në fillim të vitit, koherent, pra 2024 paguar në janar të 2024-s, gjithë viti, ka zbritjen prej 6%. Në përgjithësi në këtë kategori pagese janë ata që kanë informacionin si kontribues dhe të rregullt, që vijnë vit për vit dhe bëjnë pagesën. Ky kontingjent është i rregullt. Pjesa tjetër mendoj se nuk e ka informacionin dhe nuk e di që ISSH-ja ofron dhe këtë opsion si parapagim. Shkurti u shpreh se gjatë këtyre dy muajve të vitit 2024, interesi ka qenë i kënaqshëm dhe në qarkun e Gjirokastrës janë rreth 180 persona që kanë përfituar nga ulja me 6% e sigurimit vullnetar.